Zona e Plavës dhe Gucisë është e njohur për monumente të trashëgimisë kulturore dhe historike, të cilat dita ditës po zhduken, si pasojë e mospërkujdesjes nga institucionet përkatëse. Komuniteti shqiptar disa herë ka kërkuar mbrojtjen e këtyre monumenteve, pasi kjo trashëgimi kulturore dhe historike sipas tyre është përcjellur brez pas brezi dhe u jep atyre ndjenjën e identitetit dhe të vazhdimësisë. Korrespondenti ynë Ali Salaj përgatiti kronikën në vazhdim. Plava dhe Gucia janë të njohura për numrin e madh të monumenteve të trashëgimisë kulturore dhe historike, por të cilat kanë mbetur në mshirin e kohës dhe pa përkujdesjen e duhur të institucioneve përkatëse. Veprimtari dhe njohësi i mirë i kësaj fushë, zoti Shabana Sanxheka, i vënë në dukje pasurinë e lloj-llojshme të kësaj zone me monumente të trashëgimisë kulturore. Plava dhe Gucia janë dy komuna tash të cilat qyshmoti njihen me objekte kulturore. Aty bëjnë pjesë kishat, xhamit, kullat, shtëpitë e vjetra, urat, edhe objekte tjera të infrastrukturës. Karakteristike kësaj zone janë kullat tradicionale të cilat dita ditës po zhduken si pasojë e mosrujtjes së tyre. Komuna e Plavës, e tash edhe e Gucisë, ka qenë komunë e njohur me kulla, 3 e 4 kaqe. Për fat e keq, numri i tyre dita me ditë është në rënje sipër, nga se kujdesi për ruajtjen e tyre është shumë i vogël. Mirë po, disa, për fat të mirë, ashtu mund të themi, janë një në Guci, në Vunthaj, një 2-3 në Plavë, të cilat janë në kohën e rekonstrukcionit apo të restaurimit. Këto objekte e kanë rolin e vetë, sepse duhet të dëshmojnë kohën kur ato kanë ekzistuar. Zoti Hasan Xheka vlerëson se këto monumente duhet të mbrohen, të restaurohen dhe të ekspozohen për turistët. E vetme mënyrë që këto monumente kulturore të joshin turistët, qofshin ata vendor apo të jashtëm, është rikonstruksioni i tyre. Sepse vetëm si të tilla ato mund të kenë efektin e vetë për këtë destinim. Shqiptarët në Plavë dhe Guci disa herë kanë kërkuar respektimin dhe mbrojtjen e monumenteve të kulturës. Kjo trashëgimi kulturore dhe historike është përcjellur brez pas brezi dhe u jep atyre një ndjenjë identiteti dhe vazhdimësie. Për Zona Amerikës nga Plava dhe Gucia, Ali